Guri varur në qafën e Shqipëris, Ylli Manjani merr në mbrojtje Sali Berishën. Avokati Ylli Manjani ka bërë një koment lidhur me deklaratën e kryeministrit Rama se Sali Berisha është guri varur në qafën e Shqipëris. Postimi i Manjanit. Le të pranojmë për hir të argumentit se Rama ka të drejtë, do me thënë Saliu është guri varur në qafën e Shqipëris. Por, si pas e njëtës logik, Rama është 23 vite betoni hedhur në kurizin e Shqipëris, 9 vite shkulje pasuris publike nga trupi i Shqipëris, 9 vite dorë në xhepin financiar të Shqiptarve dhe Shqipëris. 9 vite i dha Shqipëris fytyrën e drogës dhe të trafikut, përpos dhunës antidemokraci. E kështu me radhë, liste gjatë, çfarë ishte Saliu se haruam? Apo, gurë në qafë. Guri nga qafa hiqet kollaj, por betoni ngulur në kuriz, pasuria e shkullur nga trupi, fytyra e nxirr, duart në xhepa dhe truri i lalltuar nga droga nuk hiqen dot kollaj, për të mos thënë që nuk hiqen fare. Me gur në qaf e shpëton nga mbytja se e heq, por me beton në kuriz mbytesh. Ja pra që guri në qaf ishte loja. Loja që luan ai me të mbyturit e racës së vetë.